Uniforma ushtarake i shkon së tepërmi, sepse duket se jep më shumë personalitet këtij njeriu. Por në fakt, po kaq vlerë dhe personalitet i dha edhe ai uniformës, por mbi të gjitha ushtrisë shqiptare. Njeriu që për fatin e keq nuk u gradua asnjëherë si general, por që për fatin e mirë si general e njohu jo vetëm Dibra që e lindi, por edhe Tirana dhe e gjithë Shqipëria. Ky është Ismail Shulku, burri dhe nderi i Dibrës. Peshkopia është kryeqendra e Dibrës, kësaj treve që nxori shumë djem dhe burrat e aftë, të cilët i dolën Zot, jo vetëm asaj, por gjithë Shqipërisë. Njëri prej tyre është Ismail Shulku, burri i mençur dhe trim që jetën e kishte lidhur me ushtrinë, duke njohur grada dhe detyra shumë të larta. Ai lindi më 10 shkurt të vitit 1923 në Peshkopi dhe aty kreu dhe arsimin 7 vjeçar, por dhe shkollën e mesme. Në vitin 1961, ai vijoi studimet në shkollën e lartë të bashkuar të oficerëve, për të mbyllur ato me rezultate shumë të mira. Post përfundimit të studimeve të larta, Ismail Shulkun e caktojnë si komandues dhe pedagog po në atë shkollë ku mbaroi studimet. Ndaj më njëherë, ai caktohet komandant kompanie në brigadën e Peshkopisë, por që pas një viti bëhet shef i shtabit batalionit dhe shumë shpejt gradohet komandant batalioni. Puna rigoroze dhe marrëdhëniet mjaft të mira me ushtarakët ishin tipi paridallues që ndihmonte ngjitjen e shkallëve të karrierës për komandant Ismailin. Në vitin 1974, ai shkon për të kryer studimet në Akademinë e Shtabit Përgjithshëm në Tiranë, shkollë e cila përgatiste shtat madhor dhe drejtues të lartë të ushtrisë shqiptare. Menjëherë pas kryerjes së studimeve, ai emërohet në qytetin e Gramshit si komandant të brigade. Pas kaq vitesh, ai rikthehet në atë vend ku bëri emrin e mirë, në jo pak, por 5 vite të drejtimit të brigadës në Gramsh. Ai zbret në këtë qytet që e ndjen dhe e don, sikur të ishte gramshqot. Në fakt, emocioni i tij ka nisur që tek liçeni dhe rruga e bukur, Buzlumit Devo, duke soditur të tilla mrekulli natyrore që Zoti i ka bekuar në këto vende. Ndërkaq që në qytet, ndjesia e tij shumë fishohet. Edhe pse kanë kaluar kaq shumë dekada, gjurma duket se ka mbetur si të ishte dje, e freskët. Vështrimet, ecjet, takimet, ndalesat dhe çdo shtrëngim dore ka vetëm një emër: respekt dhe mirënjohje për kolosin ushtarak Ismail Shulku, ose komandant Ismaili, që e thirrin të gjithë me dashurinë e Gramsh. Arsyeja këtë herë është mjaft e domethënëse. Miku i tij Skënder Lena, biznesmen dhe qytetar gramshqot, rikthehet në qytetin e tij, tashmë me një gjest bamirësie dhe qytetarie. Ai ka vendosur të dhuroj disa kompjutra dhe pajisje elektronike në shërbim të gjimnazit në qytetin e Gramshit, dhe kjo ditë i ngjan një festë të vogël në qytetin po të tillë, për djemt dhe vajzat, për nxënësit, mësuesit dhe drejtuesit e kësaj shkolle. Më pas, komandant Ismaili shkel kudo, në atë qytet ku karriera e tij njohu maja të reja dhe përgjithësi po të tilla. Ai plot mall ecën në qendër të qytetit, në lulishtet e tij, në sheshin para pallatit ku ka jetuar dikur, por dhe tek shkolla ku kishin mësuar fëmijët e tij. Kudo ku shkel, ai kërkon të flasë dhe të thotë diçka. E nis nga shkolla, ajo vatër ku djemt dhe vajza e tij mësuan dhe morën rezultatet e para, që ishin një trampolin për dijen dhe të ardhmen
e tyre. Në këtë shkollë të tre fëmijët e mi, sapo jemi transferuar nga Peshkopia në Gramsh, ka vazhduar këtë shkollë. Madje vitet e para, goca këtu ka filluar shkollën në klasën e parë, Iliri klasën e tretë, Beti klasë 4-5, pra në këtë shkollë janë kam mësuar të tre fëmijët e mi. Edhe përballë shkollës kemi edhe pallate ku kemi banuar. Sigurisht duke arsur të shkollën më zion kujtimi, pasi ime shoqe vitet e i interesosh, i binte, i merte, pasi unë kisha detyra shumë të rëndësishme, por është një kujtim, një moment shumë i bukur. Më pas, pallati ku banonte, dikur i ngjall të tjera emocione, që kërkon të rikthej sot pas kaq vitesh dhe shumë dekadash. Tu në krahët tonë është pallati ku ne kemi jetuar, ishte ndërka pallatet që të pak që ishin atë kohë, dhe këtu kemi jetuar 5 vjetë, bashkë me timet shoqe dhe me tre fëmijët. Përballë ka qenë shtëpia e kulturës, dhe këtu ishte bulevardi kryesor i qytetit, kështu që edhe për këtë rrugë kujtime shumë, shumë të mira. Një kafe me miqt i shijon shumë në Gramsh, aty ku të gjithë e përshëndesin, e duan dhe i flasin me shumë respekt, nërka që vetë komandanti rëfen për këtë qytet dhe vitet që punoj me kaq shumë devocion. Ka marrë në Gramsh në vitin 1977, sa po mbarova Akademinë Ushtarake. Sigurisht për mua rreth i Gramsh të ishte i pa një tërësisht dhe mora një detyrë te maset e vështirë atë të komandantit të brigatës 16 të komisërisë në Gramsh. Kjo njësi e lartë ushtarake ishte rezerve komandës përgjithshme dhe ishte vetëm njësi në rrethin e Gramshit. Baza e kësaj brigate, brigatës 16 të komisërisë, bazohesh në një formacion luftarak të gjatë luftës që ishte batalioni Vërsh-Solov, pasi Gramshin nda dy zona, zone Vërshës dhe zone Solovës. Dhe komandantit i repartit atij batalioni në luft ishte kapolena, kështu që marrë kësa detyre një mosh fare të rejë, si që isha unë ende pa e mbush 35 vjeç, që një detyre te masë e vështirë, punë e përbalova me sukses, në sajdet të përkrajës pa kufi që kisha nga organet e partijës dhe pushtetit në rreth, dhe krahas detyreve të vështira që pata, ne ato e përbalova me sukses. Por të shumë të janë njerëzit që kërkojnë të përshkruajnë vlera dhe figurën e tij në Gramsh. Jo vetëm miqt që e shoqërojnë, por çdo qytetar i thjesht, duket se ka një detyrim ndaj tij. Skënder Lena mezi pret ta shkrep për komandantin, por në rastin konkret të shkrep fjalën e bukur dhe të mençur të tij. Unë kam mbi 50 ca vjet që njive me të e kam punuar, edhe vazhdoj të jemi miqë e shok, edhe është interesant, nuk kam parë deri sot një që të flasë keq për të. Ai më është dinjitoz, është nuk e ndan atë fjalën nga vepra, dit komunikoj, është një prind i shkëlqyer, pra njeriu më me cilësitë më të mira që mund të njohë deri sot. Lulieta Dollani është në prefekte e Gramshit dhe duket se fjala e saj është sinkron me mendimin e çdo qytetari gramshqot. Komandanti Ismaili vërtet është nga Peshkopia, po një pjesë të konsiderueshme të jetës vet e ka edhe në qytetin e Gramshit. Komandanti Ismailin unë e vlerësoj si një njeri që ka dhënë një kontribut të vuajtur, do thosha të çmuar në ushtri. Ishte një komandant i cili dallohej për kushtimin e tij, për vlerësimin që ai bënte uniformës së ushtarakut. Pra ishte një familjar i devotshëm, një qytetar i ndershëm dhe një njeri i përkushtuar për gjitha detyrat që i ngarkonte koha. Enver Qose e plotson konturin e një profile të tillë, fisniku për Ismail Shulkun. Sigur të jetë një kartolin e bukur nga Gramshi. Ndoshta kam qenë
pak më i ri në atë kohë, pa emri i Ismail Shulkut, njife në qytetin e Gramshit, në rrethin e Gramshit, si një njeri shumë i respektuar, si një komandant shumë i zoti, si një organizator i talentuar i gjithë punëve të ushtrisë së asaj periudhe. Mbi të gjitha, Ismail Shulku ishte edhe një qytetar, një familjar shumë i rregullt, që rriti dhe edukoi fëmijë që sot janë krenaria e vendit ton, e kombit ton, por Ismaili mbart cilësitë më të mira që do të ketë një ushtarak dhe një qytetar. Kjo ditë në Gramsh i ngjan si një ditë feste, sepse dhuratat, shakat, surprizat dhe gjërat e bukura vijuan dhe gjatë drekës, ku në vëmendjen kryesore ishte komandanti Ismaili, i cili duket se është rinuar i gjithë nga ky respekt dhe vlerësim kaq i madh. Por nga Gramshi Ismaili do të transferohej në Borel, kryeqendrën e veriut sa i takon forcave të armatosura. Tashmë, Ismail Shulku do të emërohej shefi shtabit në korpusin e Borelit. Dhe pasi ky vend do suprimua, mori detyrën e komandantit të divizionit në qytetin e Borelit. Misioni i tij ishte shumë i besueshëm dhe tepër i rëndësishëm, sepse ky divizion do të mbronte vijën kufitare dhe drejtimin Dibër e Madhe, Kaptin e Martaneshit dhe Tiranë. Në vitin 85 u pa arsyeshme që ushtria të ndaje në tre fronte. Për çdo front u caktua nga një komandant dhe Ismail Shulkut ju besua fronti i Virilindjes. Ky front ishte më i vështirë, sepse mbulonte vijën kufitare me 474 km, nga Qafthana deri në Velipojt të Shkodrës, me 6 divizione. Rikthimi edhe në Burrel, pas kaq shumë dekadash e mbusha të me emocione, por dhe me krenari, këtë komandant të fuqishëm të ushtrisë, që la emrin e mirë dhe të bukur e të rëndësishëm atje. Bashk me ish shokët, vartësit dhe miqtë të tij, në zyre pret kryetari i bashkisë e Burrelit, Agron Malaj, një ish ushtarak që din të respektoj hierarki. Telefonata rastësore e general Alfred Mojsiut, ish presidenti i Republikës së Shqipërisë, pati dhe ajo emocionet e saj, sepse edhe Mojsiu kishte punuar këtu në Burrel dhe ishte koleg me Ismail Shulku. Ndërkaq që nderimi që kryetari Malaj i bën Ismail Shulkut është vërtet i veçantë, por dhe fjala e tij është po ashtu. Komandanti ka lënë një emër të madh këtu, një emër shumë mirë, ku gjithmat janë gëzo respekt, sepse ka bërë një jetë goxha të madhe këtu dhe duke qenë se rreth i Matit ka qenë një qytet pothuajse ushtarak, ka pas shumë garnizone, shumë brigada, ka pas armatën dikur, edhe divizionin. Pra pjesa ushtarake ka lënë një mbretë shumë madhe e pa diskutim dhe pjesa e drejtimit të kësaj strukture ushtarake. Që unë vinë nga një familje ushtarake ku të ushtarake jam dhe vetë dhe e ndjej më shumë atë pjesën e asaj kohë apo pjesën e strukturave ushtarake dhe sa herë në familje ku diskutojmë themi flasim jo vetëm për komandantin, por shumë drejtues të tjerë si Bajram Kurti që ishte në atë kohë komand brigade ca kohë me radhë që isha fëmijë ku shkoja për me babain tim tek reparti ushtarak për të marrë leje, për të lëviz apo për të hyrë në ato garnizone, në ato reparte. Pra për mua është një kënaqësi shumë e madhe edhe që i vlerësojmë këto breza, që i vlerësojmë këto njerëz që kanë dhënë kontribut shumë të madh për këtë komunitet dhe për gjithë këtë zonë. Ish kolegët dhe miqtë e tij ushtarak akoma ruajnë të freskët ato punë titanike që ai ka bërë në shërbim të ushtrisë dhe mbrojtjes së Adveut. Secili prej tyre ka shumë gjëra për të thënë, sa ndonjëherë është e vështirë ti përmbledhësh në një dokumentar. Ismail Shulku ne kam njoftë edhe në përmjet punës, gjithnjësi e prorin. Figura, puna dhe aktiviteti i Ismail Shulku ka qenë shumë breslans në rrethin e Matit. Tek ky personazh kemi parë gjithnjë njeriun e kulturuar, njeriun intelektual, njeriun me vlera kulturore, qytetare, mjaft të përparuara, e mbi të gjithë ka qenë një njeri masovik, i lidhur me njerëzit, i respektonte njerëzit në rrugë dhe kudo.
dhe mbi të gjitha, përsa i përket punës, Ismail Shulku ka qenë edhe një kuadër ushtarak, komandant i nivelit lartë, por edhe një edukator, edhe një këshilltar i mirë, ku përcillte mesazhe, përcillte vlera njerëzore, përcillte të sotmen dhe të ardhmen e këtij qyteti edhe mbar popullit Matit. Komandant Ismailin kam qefti them, jo me emër. Them sinqerisht e kam njohur në vitin 81, kisha 3 vite punë oficer i tij sa kisha dal dhe autoriteti i atij dhe jo një autoritet fals, po ishte një autoritet i një njeriu të ditur, i një ushtaraku të ditur, ishte shef i shtabit të korpsit Burrelit në atë kohë, bënte atë që me njohuritë që kishte dallonte në të gjitha drejtimet. Ishte njëri i shkëlqyer, ishte ushtarak i përgatitur, ishte njëri i dashur, i respektueshëm dhe në kuadrave të ri ja di shumë faleminderit se na mbajti afër gjatë gjithë kohës që ishte Burrel. Dhe për këtë jam mirënjohës deri në fund saqë u habita kur mbas 40 vite shtakoj me te dhe më matë mend emrin dhe mbiemrin tim. Sot jam mallngjyer kur më ka thënë emër. Unë nuk e di juridikisht se çfarë gradë bën, po për mendimin tim Ismail Shulku duhet të mbajë të gjitha gradat që ka ushtria sot. Komandant Ismail Shulkun e njeh kur ka qenë komandant i divizionit të Burrelit dhe i gjithë korpsit të Veriut. Kam një përshtypje shumë të lartë për të, pasi ka qenë një intelektual i vërtet, një intelektual shumë ekspert në fushën e artit ushtarak dhe të mbrojtjes të ushtrisë. Kruaj përshtypjet shumë mira për të, një njeri i përkushtuar, shumë inteligjent, shumë i zoti në fushën e ushtrisë. Mbrojtja e dheut ka qenë detyrë mbi detyrat dhe këtë detyrë të përkushtuar komandant Ismaili e ka përmbushur më së miri me sukses. Një shëtitje tek Tarzani i dikurshëm, ose lulishtje e njohur në Burrel, është jo thjesht nostalgji, por domosdoshmëri. Kujtimet aty s'ka litën dhe gdhendën në kujtes, duke rikthyer momente që ndoshta ai i kish harruar. Vitin 1981, atëherë ku ishim korpus ende, dhe në vitin 83 u bën ndryshim strukturësh, u bën divizione. Edhe unë kam qëndruar në Burrel rreth 4 vite gjysë 5 vjetë, por eveniment të veçantë unë ruaj nga Burreli në mënyrë të veçantë tha, ato që organizuat ceremonie e marrjes në ndërzim të flamurit lutharak Burrelit. Ishte një eveniment të për tërë qytetin e Burrelit, atër ishte ndërtuar dhe stadiumi Burrelit dhe kanë ardhur njerëz nga tërë fshata në këmbë për të marrë pjesë në këtë ceremoninë. Pas qendrës, shkojmë tek ish divizioni. Aty zemra rreh më fort dhe kujtimet bëhen më të fuqishme dhe të bukura, duke marrë më shumë vlerë. Komandanti Ismaili pritet si hero, kudo ku shkel, edhe pse breza tashmë janë ndërruar me të tjerë emra dhe në një moshë ndryshe. Emri i tij është stampuar në historinë e ushtrisë këtu. Pasi futet brenda dhe prek të çdo gjë që sheh, pasi lënde një autograf në zyrën e tij ku kishte punuar dhe ishte ulur në këtë karrike ku është ulur sot. Ismaili flet dhe rrëfen vitet, punën dhe sakrificat, pikrisht në këtë vend, vite përgjithësie, ku luhej edhe me jetën. Në këtë zyrë, unë kam hyrë para 38 vjetësh. Historia ime në këto divizion ka filluar pikërisht nga kjo zyrë, që ishte një detyrë shumë e vështirë, që kompetohet ka 3-4 rrethe, nga ku unë pata punu bashkë me shokët me shumë përkushtim për të realizuar detyra që kishte koha. Dhe nga kjo zyrë, nga ky vend, nga ky divizion, unë mora rrugën e mëtejshme për karierën time ushtarake. Pra unë e ruaj këto rrethat më të mëdha për
punën që është bërë në këtë divizion bashkë me tërë armatën e madhe të kuadrave. Ishte detyrë të masë e vështirë, pasi fronti i Veriliut, fronti i Verilindor përfshinte 6 divizioni dhe mbulonte të tërë kufirin me ish Jugoslavinë. Pasi kime lënë pas divizionin dhe ambientet gjelbëruse brenda ti, rikthemi sërish në qendër të qytetit. Në sheshe takojnë shumë njerëz, madje të njohur por dhe të panjohur, por që sapo marrin vesh dhe mësojnë emrin e ti, e ftojnë me njëherë për kafe. Ai është Buzagas dhe mjaft i qetë e i thjesht. Bisedon me ta dhe ju pyet për familjet dhe gjithçka lidhet me jetën e tyre. Më pas, rimer rrugën sërish drejt pallatit ku kishë banuar dhe jetuar në qendrën e qytetit. Malli është i madh, aq sa dhe kujtimet dhe mbresat brenda tij. Tirana është jo vetëm kryeqyteti, por dhe vendi ku jetoi dhe punoi më gjatë e tash vijon jetën në pension. Ai vjen në kamp nga qendra drejt Ministrisë së Mbrojtjes, sepse aty punoj për vite e vite në radhë, kohë kjo e ndarë në dy etapa, para dhe pas viteve 90. Fillimisht, ai del në reformë në vitin 92, por i kthehet sërish në vitin 98, duke drejtuar dhe sektorin e personelit, sektor ky mjaft delikat në ushtri, por që ja doli mban me sukses, derisa doli në pension, pas viteve 2000. Miqt e tij të afërt, që e njohën vlerën, aftësinë dhe karakterin, pohojnë për Zotin Shulku me shumë dëshirë dhe kompetencë, ato që ai bëri në shërbim të ushtrisë dhe Shqipërisë. Ismailin e kam njohur në vitet e adoleshencës, kur ishim në shkollën e bashkuar, por Ismail i shquhesh për aftësit dhe pregatitjen e tij të gjithanshme si ushtarak, dhe ai doli me sukses ushtarak i klasit parë. Ismaili i ka pëlqyer shumë të studionte, një nga strategët 19 ushtarak të luftës së dytë botërore, si Zhukovin, Artin ushtarak të Skënderbeut, të Klauzevicin, dhe këto i bëri për vete dhe u bë një nga ushtarakët më në zë të ushtriston. Duke i dhënë Ismailit, qytetar nderi i qarkut të Dibrës, jo vetëm e kompletuan figurën e Ismailit, por në gjerdanin e artë të kuadrove të shumta që si kanë munguar kur Dibrës, i ushtua dhe figura e ndritur e një ushtaraku të talentuar të ushtrisë tonë. Ismail Shurku është një nga shokët që ka pasu vlera dhe veti të veçanta në shokëri, në ushtri, në familje dhe kudo. Dhe mund të them se ka gjetë gjithmonë model i një pritit mirë, i bashorti mirë, ka qenë gjithmonë model për fisin, për krahinën, por në veçanti në ushtri dhe ak më tepur si kuadër i nivelit lartë, madhor, në rast se Ismailit de jure nuk ja dhanë gradën e generalit, de facto e ka dhënë popullit. Dhe kur kalon në Gramsh, kur veten Burel, kur veten Mirdit, apo në gjitha qytetet e veriut ku ka qenë komandant fronti Ismaili, atia nuk i flasën e emër, po i flasën general, komandant dhe general. Do të dëshiroja të theksoja konsideratën dhe respektin më të madh e radhë të parë për nënën e Ismailit, cilës i kam qenë në shtëpinë e saj në Peshkopi, dy vëllezrit e tij janë në Peshkopi dhe në mënyrë të veçantë vëllain e madh të Ismailit, Ymerin, cilin e kam patur shok klase në Akademinë e Shtabit Përgjithshëm. Ai thoshte të gjithë vëllezrit e mi janë të shkëlqyer. Por në mënyrë të veçantë thoshte Ismaili dallohet nga ne për ato cilësitë e tia të veçanta që ka.
Ymeri e kishte pikë të dobët dhe me këte kuptoja që Ismaili, pa e njohur unë, ishte një person që kishte ato cici pikërisht që thoshte Ymeri. Dhe këte unë e vërtetova me herë kur në vitin 1980 e njofta Ismaili në sërbitin e madhe Shebeniku në prejas të Librazhdit. Madhështia e Ismailit si një komandant vizionar, si një shtabnik i madh, me të gjitha energjitë e tia, me të gjitha cilësitë e tia, më të mira si një komandant. Pa më dyshje, unë mund të them që Ismaili me këtë karrierë të tia, me kontributin që ka dhënë forcat tona të armatosura, është në majën e piramidës së leadershipit të ushtarakëve shqiptarë. Është kënaqësi, nder dhe privilegj që unë sot me jepet mundësia që të shprehem për e prorin tim, qytetarin tim, për familjarin e shkëlqyer, unë do të thoja për general Ismail Shulkun. Vlerësoj dhe falenderoj dhe qarkun e Dibrës për këtë vlerësim që i kanë dhënë general Ismailit. Për mua është një super general, është njëri i shkëlqyer. General Ismaili ka qenë një e pror shumë i aft, shumë kompetent, shumë i sakt, shumë i dashur me varësit, shumë kërkues ndaj tyre, por është fat edhe për mua, ashtu sikurse edhe për të gjithë ata që kanë patur mundësinë që ta njohin nga afër, që të rinë dhe të punojnë së bashku me të. Vet Ismaili kërkon të ndalet edhe të kjo ndërtes, ku ai ngriti më lartë, emrin e tij, duke mbyllur dhe një marrëdhënie profesionale dhe një karrierë brillante në ushtrinë shqiptare, pa bërë asnjë gabim dhe pa marr asnjë ndëshkim gjatë gjithë jetës së tij. Unë kam ardhë këtu në vitin 1985, nga ish komandant i divizionit të Borredit. Tu jam emëruar në detyrën e ndihmës shefit të shtabit përgjithshëm dhe mbuloja frontin verit lindor, në përbërje të cilit ishin 6 divizione. Këtë detyre kam kryer disa vite, natyrisht ishin detyre shumë e vështirë, por dhe kaq heroike për mua, që jam përpjekur ta kryer më së miri. Ndose se dini kisha në ministri, po unë qëndroja gjithmonë në mësit e fondit Berlindjës, sepse situata ishte e tillë, veçanërisht me ishin Jugoslavin dhe me ngjarjet që zhvillua në Prishtinë, njësit e Berlinit, veçanërisht divizioni Kukës, divizioni Tropojës dhe Dibrës, ishin pothuajse në gatishmëri plot. Më është dashur në këto detyrë ta kryej me shumë vetëm siç thash, por të qëndroja me javë, pse jo edhe me muaj, pa ardhur në Tiranë. E gjithë jeta dhe kontributi i paepur i tij janë vlerësuar me medalje, tituj dhe dekorime të shumta, qofshin këto në ushtri apo dhe jashtë saj, sepse ai ishte dhe mbetet një veprimtar shoqëror dhe njëri dinjitos për jetën e vendit. Por qershia mbi tort ishte nga vendlindja e tij, aty ku ai ndihet mbret. Koloneli Ismail Shulku gjithnjë është mburur me origjinën e tij si Dibran, ndaj dhe vlerësimi më i madh i erdhi pikrisht prej Dibrës së tij të dashur. Në 17 prill të vitit 2021 ishte pika kulminante e vlerësimit dhe besimit që qarku i Dibrës i dha figurës madhështore të tij. Në prezencë të familjarëve dhe gazetarëve, kryetaria e qarkut Valentina Aliti, prefekti Nezhmedin Shehu dhe nën kryetari i qarkut Halit Palamani organizuan një ceremoni të thjesht
por mjaft do më thënë se u Ismail Shulku u shpallët, nderi i qarkut dibër. Si e priti ai dhe si e vlerësoi këtë moment kaq të bukur dhe signifikativ në jetën e tij? Unë e konsideroj një nder dhe ndesim të jashtëzakonshëm. Madje kam dyshje të them që është një nga vlerësimet e nderit që bëhet më i miri dhe më i lartë në jetën time. E konsideroj të tillë sepse e marr nga vendimja ime. E marr nga këshilli i qarkut i Dibrës. Unë Dibër kam punuar familiarisht 15-17. Të trekë me të mi ka lejtë në Dibër. Si që ka qenë dhe të rionë që në Dibër, në Grabëshe, Rëj, në Tiranë, në Gjitanë. Daj, ndihem dhe unë, si gjeri ishtë trenarë, që ju më vlerësoni me një Dibër të asë lartë. Por emri asnjëherë nuk bëhet vetë. Pa një familje të shëndosh, urë njeriu mund të ngjitet kaq lartë dhe të jetë kaq i besueshëm në popull. Tre fëmijët e tij të mrekullueshëm, Berti, Iliri dhe Rikela, janë frytët e një marrëdhënie, po kaq të bukur dhe brillante mes tij dhe bashkëshortes së ndjerë, Bajame, e cila pak vite më parë ndroi jetë për fat të keq. Duke lënë pas, jo vetëm fëmijët e edukuar, por dhe nipër e mbesa plot shëndet e vitalitet. Ndjem një familje shumë e kompletuar, që si që dini, unë kam dy djem dhe një vajzë, po ndërko kam dhe dy nipër dhe katër mbesa. Por më i kënaqur jam që edhe fëmijët e mi kanë zgjidhur problemet e jetës, por dhe një vetëm vesë kam marrë rrugën e mbarë. Kjo është e lumturia ime. Sigurisht që dhënia e titullit qytetar nderi nga qarku i Dibrës, mua pa dyshim ka gëzuar pa mas, dhe unë e konsideroj një vlerësim të mirë të punësimin, por them që është bërë nder më shumë nga unë, është bërë nder fëmijëve të mi, nipërve të mi dhe mbesëve të mi. Pasi kjo është një tregus që me këtë zgjedhje, me këtë punë, me këtë vetmuim do punojnë edhe këto në detyrat e tyre. Meriton më shumë nga unë e ka ish bakshortja ime, e cila tashmë nuk jeton. Kjo është dhe brenga ime dhe ajo që do ishte shumë e lumturuar sot, kur siç më le të gjithë të ishte prezente ajo. Ajo ka meritën e veçantë në rritje dhe edukimin e fëmijëve. Pasi detyra ime e vështirë e ushtarakut ka bërë që unë të jem shumë pak kohë në shtëpi. Madje është marrë me edukimin e tyre, me shkollën në shkollë, në përkofshtje, në gjithçka është bërë vetëm sa të saj. Po i vëm kaq, por edhe kujdesi i jashtëzakonshëm i saj që fëmijët marrin rrugën e mbarë. Ismaili ndihet krenar për trashëgimtarët e tillë, të cilët janë mbajtën kokën gjithmonë lart, veçmas Iliri, që sot drejton Federatën Shqiptare të Futbollit si sekretari përgjithshëm i saj. Ndërsa kur ishte futbollist me Partizanin dhe Kombëtaren, arriti të bëhet edhe pjesë e Kombëtarës së Yjeve të Botës në një përballje miqësore me Turqinë. Doja ta uroja edhe unë babin Ismailin për titullin që ka marrë. Do të falenderoja shumë përzemërsisht Këshillin e Qarkut Dibrës për këtë titull të nderuar që i ka dhënë Ismail Shulkut. Gjithashtu jam personalisht dhe familjarisht shumë i nderuar për këtë titull që ka marrë Ismaili. Do të thoja disa veçori që më kanë hasur mua gjatë jetës time,
pasi siç dihet un kam patu një karrierë të gjatë sportive dhe gjëja që më ka bërë përshtypje që ditën që kam filluar futbollin dhe deri ditën që e kam lënë në çdo vend, në çdo qytet ku un kam shkuar dhe kam takuar miq dhe dashamirës, kur është përmendur fjala Ismail Shulku, kanë qenë opinionet shumë pozitive për karrierën e Ismailit, për punën e Ismailit, për zemërgjërsinë e Ismailit dhe për vlerat e larta njerëzore që ka patur Ismaili, të cilat i ka shprehur dhe gjatë karrierës së tij të gjatë. Kjo tregon që Ismail Shulku është një mal shumë i madh, saqë gjithë jetën time do të filloj të ngjitem, por nuk do të arrij kur atë majë. Po përpiqem ta përmbledh vetëm me dy fjalë të shkurtra. I mat ka qenë gjithmonë shoku im më i mirë, miku im më i ngushtë. Dhe gjithë jetën jam ndjerë shumë krenare dhe shumë e privilegjuar sa herë kam përmendur që kam qenë bija e tij. Dhe jam rritur duke qenë goca e tij e preferuar dhe kjo ka qenë kënaqësia ime më e madhe në jetë. Jam shumë nderuar dhe vlerësuar që kam nderin të them dy fjalë për të sot, me rastin e dhënies të këtij çmimi dhe shpreh vlerësimin tim të lartë për këtë person. Jam shumë e bindur që dhe nusja tjetër, e cila sot nuk ndodhet këtu, Evis, do të kishte të njëjtën konsiderat për vjerrin ton, i cili është një njeri dhe një qytetar dhe një person i cili ka vlera të jashtëzakonshme, qoftë për familjen ton, qoftë për shoqërinë e tij dhe për niprit dhe mbesat që do ta kenë një shembull që kur të kthejnë kokën pas, të dinë dhe të thonë me krenari se familja Shulku, prapërardhja e tyre, është një emër i cili me të vërtetë ka pasur vlera. Si një buqete bukur lulesh, ngjajnë dhe nipër e mbesa, të cilët e gjallërojnë familjen Shulku dhe e bëjnë më shumë krenar, gjyshin Ismail, që mburët me secilin për e tyre. Unë do them vetëm dy fjalë nga thellësia e zemrës, jam shumë i nderuar që jam nipi i Ismail Shulkut, dhe shumë i kënaqur që kam mundësinë t'i jap dy fjalë nga zemra ime për gjyshin tim. Jam krenare të them që nëse do kisha nevojë për një këshill, do shkoja te gjenerali i familjes tonë. Për arsyeën se përveç se është person shumë bashkohor, shumë modern, madje më shumë edhe se vetë moshatarët e mi, është një shumë njeri i mirë. Çdo vit për ditëlindje më bën një libër dhuratë me një urim të vogël aty te faqja e parë. Dhe ndër librat e fundit që më ka bërë ka qenë një libër i Stephen Hawking, që thoshte që ka një shprehje shumë e bukur, e cila është që inteligjenca është aftësia për të përballur me ndryshimin, dhe këtë gjë shumë e praktikon çdo ditë jetës vet. Edhe për mos u zgjatur shumë, se nëse do flas për gjyshin, do flas edhe për orë të tëra, por jam shumë e faqe që e kam pasur në jetën time. Gjyshin e kam parë gjithmonë si një idhull, drejt të cilit duhet synojmë gjithë të arrim dhe jam shumë e fat dhe shumë e bekuar që kam pjesë e jetës ime. Ka qenë mbështetja ime më e madhe që kur kam qenë e vogël dhe ka qenë gjithmonë këshilltari jonë për vendimet të rëndësishme të jetës dhe shpresoj të jetë dhe për shumë vite në vijim. Dua ta falenderoj shumë për çdo gjë që ka bërë për ne, që e ka bërë në të shkuarën dhe që vazhdon dhe bën akoma. Gjyshin e kam parë gjithmonë si një person që më ka ndihmuar dhe më është gjendur gjithmonë pranë kur kam dashur një këshill në një moment vështirë. Është, siç e thashë më përpara, është një fat dhe gjithmonë shpresoj që dhe që në të ardhmen të bëhem një person i mirë që nderoj gjyshin dhe familjen time dhe gjëja më kryesore është që gjithmonë kur shoh përpara dhe shoh një ideal, ai ka qenë gjithmonë gjyshi im dhe shpresoj të arrij. Si pa kuptuar, erdhëm në mbyllje të dokumentarit. Një dokumentar që gdhendi së gjalli, një figurë kaq madhështore të Dibrës, ushtrisë dhe Shqipërisë. Paç jetën e gjatë, o generali që gradën ta dha populli dhe titullin e nderit ta dha Dibra që të lindi dhe të rriti.